nëse është e vërtet që janë pajtuar për t'i hapur, si s'kanë thënë ata arkivat, se në shumës po thonë të UÇK-s, besoj që kanë gabuar, për arsye se kjo çështje është diskutuar në dialogun me Serbinë më herët, në dy raunde të gjata, vitin e kaluar, delegacioni para prak, shtetëror i Kosovës, në dialogi kryesuar nga Zoti Skënder Hyseni, e ka trajtuar të çështje dhe kjo nuk ka hyrë. Dhe më thonë, delegacioni i Kosovës nuk është pajtuar sepse nuk ka arkiva të UÇK-s dhe s'mund të thuash që po hap diçka që s'ke, sepse pastaj krijon rrezikun që pala tjetër të të akuzoj se s'po i hap ti arkiva dhe në këtë mënyrë ta gjej ajo alibin për të mos i hapur të vetat. Kjo ka qenë një luftë në mes të ushtrisë, paramilitarëve, policisë së Serbisë dhe ushtrisë lirimtare të Kosovës që de facto nuk e kemi njërin nga luftëtarët e njohur këtu të UÇK-s, ka qenë një ushtri vullnetarësh, jo e strukturuar si ushtri e rregull, dhe nëse ti thua se dy ushtri kanë luftuar dhe ka tash arkiva, ti praktikisht në këtë mënyrë i krijon mundësinë palës tjetër për ta minimizuar krimin që ka bërë Serbia këtu, spastrimin etnik, luftën gjenocidale, domethënë dhe për ta zvarritur dialogun. Nëse ka bërë këtë gabim, dhe unë po them edhe një herë, nëse ka bërë, sepse unë pres që deputetët e Kuvendit të Kosovës të trasin qeverin, kryeministrin dhe apo zëvendëskryeministrin në interpelancë për të shpjeguar rrjedhën e dialogut, sigurisht që ata, qeveria ka nevojë të shpjegojë edhe platformën e dialogut dhe pastaj pse në kontekst të temës për të pagjeturit të jetë dhënë kjo ujdi nëse është dhënë.